Antarët e Lëvizjes Socialiste për Integrim do të votojnë gjatë së dielës për të zgjedhur kryetarin e ri të kësaj force politike, por edhe delegatët për konventën kombëtare. Sekretari përgjithshëm i LSI-s Luan Rama ka shpjeguar se votimi do të zhvillohet mbi parimin një antar një vot. Në të gjithë Shqipërinë nesër do zhvillohen zgjedhjet për kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, por gjithashtu do të votohet duke zgjedhur me votim të fshehtë, sipas parimit një antar një vot. Edhe të gjithë delegatët që do të përfaqësojnë strukturat e LSI-s në konventën kombëtare zgjedhore që do të mbahet në muajin dhjetor. Luan Rama tha se për mbajtjen e zgjedhjeve në LSI do të ngrihen 225 qendra votimi në të gjithë Shqipërinë. Janë hapur 225 qendra votimi për të bërë të mundur që të gjithë antarët e LSI-s të shkojnë për të votuar dhe ndërkaq më lejoni të konfirmoj që janë rreth 5.000 emra që do të votohen nesër për të nxjerr nga këta rreth 2.500 delegatët e konventës kombëtare zgjedhore, duke respektuar në mënyrë rigoroze parimin e barazisë gjinore, pra 50% e këtyre që do të zgjidhen do të jenë nga radhët e LGI-s. 50.000 antarë janë bashkuar LSI-s duke u pajisur me kartën e re të antarësisë.